rëndësishme që i kanoset Shqipërisë, duke e quajtur murtaja e rilindjes. Kreu i shtetit ka quar sot në SPAK dosjen për ministren e drejtësisë Tilda Gjonaj dhe 2 zyrtarë të tjerë, duke folur për një celul të strukturuar që shkeli kushtetutën dhe njëkohësisht tentoi grushtin e shtetit duke i vjedhur kompetencat. Për të folur për zhvillimet më të fundit në vend, sonte kam në studio analistin Kim Mehmeti. Mirëpo dhe faleminderit, gjithmonë kënaqësi t'ju kem në studio. Së pari një komend për atë që është tema e ditës për koronavirusin. Jemi përballë një frike të kotë apo një rreziku të dukshëm? Njeriu duhet të mbrohet nga çdo sëmundje. Mirëpo ne shqiptarët në çdo vendbanim shqiptar keni nga 10 narkoman, keni në çdo lagje shqiptare nga 10 narkoman, që është një epidemi shumë më e madhe se kjo, po ne nuk shqetësohemi. Mirëpo për koronavirusin gjithëve na ka paniku, edhe kur erdha unë bile përballë këtu në Tiranë me një situatë se nga pak qeshkarake, të gjithë me ato maskat në fytyrë që s'mbrojnë asgjë nuk mbrojnë. Duhet të them, njeriu duhet të kujdeset, duhet të mbrohet nga çdo sëmundje. Mirëpo ka një sëmundje nga e cila nuk iket, ajo është pleqëria. Që një ditë sëmundja më e madhe e njeriut është jeta që harxhohet. Edhe mirëpo atë kur kush nuk e bën të madhe, i ka kap paniku tash për koronavirusin, ndoshta pse është sëmundje e re. Çdo gjë e re na befason. Jemi në panik, por edhe nga ana tjetër në një pamundësi ndoshta për ta përballuar, po të kemi parasysh që nuk kemi atë infrastrukturë që ka shteti fqinj, Italia. Sigurisht që s'kemi atë, po kemi diçka tjetër. Ka një ilaç që është mbi gjithë ilaçet tjerë, që është vetdia njerëzore. Nëse njeriu është i vetëdijshëm, ai duhet edhe ta kuptojë që mbi të gjitha ka një virus në këtë botë që shkatron këtë botë, po ne fare nuk shqetësohemi. Është virusi që ne ndotim, e shkatrojmë, e helmojmë shtëpinë e vetme që na e ka dhënë Zoti natyrën. Ju dilni jashtë nëpër Shqipëri dhe do të shihni që virusi më i tmerrshëm është që Shqipëria është mbuluar me plehra. Lere që është mbuluar edhe me plehra politik. Është mbuluar me çdo gjë. Mirë, po kjo neve nuk na shqetëson që ne e shkatruam shtëpinë e vetme që e kemi të përbashkët, natyrën. Unë nuk duhet të them që kjo duhet të neglizhohet, por nuk duhet të bëhet edhe aq sa që është. Sepse shihni, ju nëse e mirëni përqindje do të shihni se edhe nga gripi i rëndom vdesin kaq njerëz. Mirë, po ajo nuk bëhet lajm, e dini pse s'bëhet? Se ajo është sëmundje e vjetër, nuk është e re. Neve na tmerrojnë sëmundjet e reja që shtohen. Ato sëmundje shtohen për shkak se ne nuk kujdesemi për këtë shtëpi që e kemi, këtë natyrë. Ne e shkatruam natyrën. Tani të flasim për këtë sëmundjen tjetër që na kërcënohet dhe për cilën flet presidenti i Republikës, këtë murtajën e rilindjes. Presidenti ka thirrur popullin në shesh në datën 2 mars në një protestë masive për të mbrojtur kushtetutën dhe për të parandaluar atë që ai e quan një grush shteti. E pristit këtë lëvizje të presidentit Meta? Po nuk jam unë edhe gjithat brenda ngjarjeve, mendojnë të strukturave edhe posa që nuk jam aq i lidhur me mbushteta si disa njerëz që kanë informata të dorës parë. Mirë, po unë ndjej këtë, që kam përshtypjen që presidenti ma ndjehet si një krye familjari i cili e vëren se gjithë i shkatrohet shtëpia, gjithë vjedhin shtëpinë, edhe ai tashti nga pak ndjet edhe i pafuqishëm çfarë duhet të bëj në atë cilë e thanë. Është edhe normalisht që aty mund të priten edhe hapa që për shembull kur kjo s'm ka shkuar ndërmend që presidenti, jo që s'mund ta bëj atë, po që do të ketë nevojë të bëj diçka të tillë që ta mbroj shtetin. Edhe atë nga kush ta mbroj? Ta mbroj nga ata që janë në pushtet, që janë të parët që duhet ta mbrojnë shtetin, jo të fundit. Edhe kur vjen një shtet deri aty që duhet ta mbroj veten nga pushteti, ai shtet ka hall të madh, më të madh se koronavirusi. Zoti Mehmeti, në fakt, kjo përplasja mes mazhorancës dhe presidentit Republikës ka shumë muaj që vijon, por tani është më e fortë se kurrë. Shini, Shqipëria ka ndërtuar institucione që nuk janë në shërbim të shtetit dhe të qytetarit, po janë në shërbim të pushtetit. Do me thënë, në Shqipëri ju keni pushtet, por nuk keni shtet. Po në Shqipëri nuk mungon edhe diçka që është më e keqe se kjo. Nuk e keni guximin qytetar. Me ndodh në një botë pse s'keni? Ju nuk e keni në Shqipëri, ju e keni pushtetin, e keni presidentin, e keni ato institucione si që keni, po ju nuk e keni atë që e bën gjërat janë të plota kur i kanë gjitha, nuk e keni sektorin civil, qytetar, që mbron. Ju nuk keni protesta në Shqipëri, për asgjë nuk protestohet. Për asgjë nuk protestohet. Aty ku
ku revolta, ku dhimbja, ku trishtimi shndrohet në heshtje, në lotderdhje, aty mos kërkoni fat. Edhe nuk mund aty të ketë shtet të fort. Aty mund të ketë vetëm pushtetar të fort. Andaj Shqipëria ka pushtetar të fort, po ka shtet të dopt. Shqipëria ka parti të pasura, e parti të forta, e popull të varfëruar, edhe popull që nuk i ndjet edhe nuk e përfill askur zërin e atij popull. Kuptoj. Kjo përplasje mes presidentit dhe mazhorancës ka në thelb atë që ata i quajnë presidenti i Republikës e quan kapje e shtetit, por që në thelb është një çështje që ka të bëjë me reformën në drejtësi. Maqedonia e Veriut pak kohë më parë e refuzoi një reformë të tillë, edhe një proces vetingu sikundër është realizuar në Shqipëri. Jo, nuk e refuzoi Maqedonia, por nuk i u lejua Maqedonisë shkaku se konsiderohet se në Shqipëri ka dështuar ai proces. Edhe pse të huajt nuk kanë masit tërhiqen. Si them, të huaj tashti duhet të shkojnë deri në fund, ta përkrajnë edhe këtë proces të dështuar. Se s'mund të jetë procesin i suksesshëm ai kur vllau i deputetit apo motra e deputetit bëhet të gjykatës, ajo edhe sikur të jetë i vetmi në Shqipëri që duhet. Edhe i vetmi gjykatës i vlefshëm, ajo nuk lejohet, aty ku ka sado pak etik njerëzore edhe etik profesionale. Edhe shkaku i kësaj Maqedonisë nuk ja lejuan, jo që ajo nuk deshte, edhe kjo është edhe anëzyrtare, po i thanë që ai projekt dështoi në Shqipëri, edhe mos provoni diçka që është e dështuar. Zoti Mehmeti, sa gjasa ka që t'jetë pas kësaj çështjes së presidentit të jetë ajo që deklaron Meta, thotë se shkarkimi i tij është një porosi e agjenturave serbe për t'i hapur rrugë ndarjes së Kosovës. Se është deklaratë e fortë kjo? Po, për fat keq tonin edhe të mbar shqiptarisë, se Shqipëria gjithnjë e më shumë shkon drejt asaj të më të dhimbshmes që mund t'ju ndodhë shqiptarëve. Mund t'ju ndodhë ajo që edhe bota të mendojë se shqiptarët nuk kanë edhe bërtham shtetëformuese. Edhe kjo nuk është e vërtet, se unë e di që populli im atë bërtham e ka, por populli im ndërkohë nga mos vëmendja, ku ta di unë pse, ishte aq i pa vëmendshëm se aq i radhë në duart e tipit të rilindasve të cilët ndërtojnë shtet për vete, jo për popull. Edhe pse thirren për popull, sepse gjithë ata, shini, hajduti para se të vjedh njerë ndërton strategji si të mbrohet, nga që mos ta ka paskush. Edhe këta pushtetarë, këta para se ta marrin pushtetin, e kanë organizuar mirë rjetën e ty dhe ti tani s'mundesh kundër këtyne, se janë edhe orator të mirë, këta din edhe ta gënjejnë popullin, këta din edhe, këta ta thonë para koha që don ti ta dëgjosh. Nëse e vëreni, për shembull piktori juaj, ka fjalim, një fjalim për prendimorët, një fjalim për shqiptarët, një fjalim për serbët, edhe ai gjithmonë për shembull, ai ndjen edhe keni vure diçka. Ndjet i lumtur kur takohet me Vučićin. Me Vučićin, të cilën serbët jonë e kanë shpallur kriminal lufte, edhe nga i cili kërkojnë që të dënohet njësoj si Shesheli. Pse? Sepse e mbrojnë qëllimin që e mbrojë unë. Nuk është kriminal vetëm ai që përdor armën, po edhe ai që nxit vrasësit, që i përkrah, ai Shesheli, ai Vučići deri dje i ka përkrah gjithë vrasësit në Mirëpo, piktori ton djeti nderuar kur ulet me atë. Më shumë shqiptarët e çmojnë Vučićin se sa vetë serbët. Kush nuk e beson këtë, le ta shet dokumentarin e fundit të N1-shit, edhe do të ta shet se ç'mendojnë personalitetet serbe për atë. Personalitetet serbe kërkojnë që ai të shkojnë në Hag, të përgjigjet si Shesheli, si Mladiçi, si gjithë tjerët, sepse Vučići ishte në pale, në kodrinën mbi Sarajevo derisa bombardoi Sarajeva. Se Vučići kërkonte që të vritet për një sërb 100 musliman bosnjak. Se Vučići u thoshte kroatëve që nëse çliroheni nga Kroacia, ju do të jetoni në Serbinë e Madhe. E tani edhe vlera e vetme e tij, pse është i përdorshëm për prendimin, është kjo e kaluar. Kjo e kaluar e kriminalit, që e çon të jetë i ndëgjueshëm, edhe ai që don ta pajtoje të veten e tij kriminale me të sotmen e tij politike, ai le të pajtohet edhe me shqiptarët, edhe me gjithë pajtohet, sepse ai gjitha pajtimet i bën në emër të shpëtimit të kriminalit të dikurshëm vetvete. Për çka më së shumti e ndihmoi piktori, se piktori e pruate në rrafshin që ai është paqëndërtuesi në Ballkan. Edhe tashti, unë logjikisht shtroj një pyetje të tillë.
çfarë zore e çon piktorin tonë që këtë ta pranoj? Ai nuk është aq i vetëdijshëm, atë nuk mund ta quash. Domethënë, ka diçka ku edhe ai është i ka për keq, edhe duhet luje si që i thuhet ajo si që mendon. Gjithsesi ka një kryeministër shqiptar që nuk është kaq miqësor sa ai që ju e quani piktori. Ai nuk është miqësor me ne, po me serbët të shumë miqësor edhe me tuaj. Ky është kryeministri i ri i Kosovës, Albin Kurti. Edhe sot në samitin e Bergjit në Londër është përpjekur ti tregoj vendin Serbisë, teksa kryeministrja serbe Brnabić kërkonte një shtim të marrëdhënieve tregtare me Kosovën, kërkoi parimin e reciprocitetit dhe njojën brenda vitit të pavarësisë Kosovës. Shini, kur je njeri që ti je i pastër, që nuk ju frigosh të vërtetave për vetvete, ti nuk mund t'ju kundërvesh botë, dihet kush vendos këtë botë, aty nuk jam unë naiv. Mirëpo, ti nuk mund të shantazhojnë aq lehtë. Edhe këtu është dallimi mes njeriut që nuk u frigohet vërtetave për vetveten, nga këta që ju frigohen, si presidenti i Kosovës, si piktori juaj këtu. Ata vëlla nuk kanë hallin se çfarë mendon bota, po ata e dinë se çfarë mund të zbuloj bota për ata, edhe normalisht që ata janë të ndëgjueshëm, edhe interesi i parë i tyre është vetvetja, jo populli, jo shteti, edhe prandaj nuk shkohet përpara me ata, prandaj ne mbetemi këtu ku jemi. Asnjë reformë nuk është e suksesshme, se çdo reformë vjet në funksion të kësaj. Si ta shpëtojmë ne rilindasit? Zoti Mehmeti, ka një hendek, një ndarje të qartë mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe nuk është vetëm ajo mes ish kryeministrit për shembull Haradinaj dhe Rama, por po vijon edhe me Kurtin dhe Ramën dhe kjo për shkak të asaj që quhet mini Schengen. Por shumë çka ka për çfarë, unë shpesh e përdor edhe atë. Ne ndonjëherë habitemi themi pse politikanët tanë vëllezër si shqiptar nuk arrin të pajtohen, sepse kuletat e tyre nuk janë motra. Edhe aty është interesi kush e mbush kuletën e vet sa më shumë. E kam përsëritur shpesh që shqytyr që jetojmë në kohë globale se sikur ti kishin pyetur këto politikanët, ne do të kishim atë Shqipëri sa që kemi parti, se çdo njeri prej këtyne don ta ketë principatën e vet, ku është i pari i vet, edhe atë pjesën ku do ta kontrollojë vet, ku mos i ndryhej askush. A ka absurd më të madh se më lehtë të komunikosh me presidentin e Serbisë se sa me cilën do kryeministër të Kosovës, cili do të jetë? A mund kjo të jetë e logjikshme? Kjo na ndodh neve. A e pat ju sa i buzëqeshur ishte piktori kur i erdhi presidenti i Serbisë, sa i mbrojtur, sa i pa disponuar. Po i referohem edhe një herë qëndrimit të tij sot në Londër, sepse vazhdimisht kryeministri përpiqet të bëj batuta, të krijojë hilaritet në sallë. Për shembull sot në Londër, kur ka folur për mini Schengenin, tha se ky projekt është quajtur gabimisht i tillë, sepse njerëzit e Ballkanit janë të gjatë, nuk janë të vegjël mini. Nëse duheshte të bëhet ndonjë mini Schengen, duheshte të bëhet të bashkë ajo që e thot kryeministri i tanishëm i Kosovës, Schengeni brenda shqiptar. Makro Schengeni. Makro Schengeni brenda shqiptar. Mirëpo, kjo politikanët tanë mendojnë se kjo nuk është ajo që neve na duhet. Piktori thot që Shqipëria do t'i fshije kufit me Serbinë. Çfarë mendon ai? Se Serbia është deri në Gjakov? Serbia nuk është në ai, ndoshta në ndija e tij pa dashje tregon atë që e mendon. Ai mendon se ende ekziston Jugosllavia që ai kufizohet me Jugosllavinë. S'mund të fshi ai kufi me Serbinë. Kufi me Serbinë mund të fshim ne në Maqedoni, Kosova. Shqipëria nuk kufizohet me Serbinë. Zoti Mehmeti, po të kemi një pasqyrë dhe të vëmë përpara saj dy kryeministrat, Kurtin edhe Ramën. Fakt Kurti ka vetëm asnjë muaj nuk ka në detyrë, po qeverisja e tij përballë qeverisjes së Ramës. Unë mendoj se fryma e vetëvendosjes do të sjellë një risi, do ta kthejë një vetbesim te shqiptarët. Ndonjëherë mjafton edhe kjo. Unë nuk jam iluzionist, mirë me vesh. Në këtë botë unë e di kush është ai që dirigjon. Po sa që popujt e vegjël për shumë pak pyetje, për shumë gjëra pyeten. Mirëpo ju duhet ta ruani dinjitetin. Për shembull flitet këtu shpesh unë ndëgjoj atë rrëfimin që ne duhet jemi mirënjohës për prendimin çka ka bërë për shqiptari. Po, derisa të ketë një shqiptar në këtë botë duhet të jetë mirënjohës ndaj asaj që e bëni Shtetet e Bashkuara Amerikane për Kosovën e për ne. Mirëpo, mirënjohja fare nuk do të thotë që ti të bësh leck, që ti ta shembësh dinjitetin tënd, sepse njeriu në fundit nuk vdes vetëm kur jep shpirt, po edhe kur s'vlen më asgjë,
kur bësh që askush të pyet për kujt, askush të pyet as për rendin në shtëpinë tënde si duhet jetë. E këtu mendoj se kryeministri i Serbisë do ta kthej pak këtë dinjitet, se ne këtu u bëm me të vërtetë lecka që qyrret çdo njeri mund t'i fshinte nga ne, edhe në fundit kot që organizojmë edhe zgjedhje, se për fatin tonë vendosin ambasadorët, edhe e bëjnë aq hapur sa që nuk kanë konsiderata, ato na trajtojnë edhe si një popull që ky popull edhe nuk merr vesh çfarë zgjedh. Ne u imponojmë piktorin, këto do e zgjedhin piktorin. S'pari herë me zgjedhjen, me fitoren e vetëvendosjes në Kosovë ka ndodhur diçka e kundërt, sipas meje. Erdhi në qeveri një parti të cilën edhe faktorët ndërkombëtar apo disa nga ata nuk e donin. Mirëpo ai popull, prandaj Kosova për mu ka qenë edhe është djepi i shumë çkajt. Ai popull atje tregoi që ne e duam këtë. A ju mund ta vini, ne nuk mund ta luftojmë forcat, ju mund ta sillni cilën të doni. Po zgjedhja jonë është ky, se në rrethana të tilla të fitosh aq sa ka fituar vetëvendosja, është me të vërtetë mrekulli, sepse vetëvendosja nuk kishte as njerëz që ka punësuar në qeveri, nuk kishte as njerëz që i ka favorizuar, as media që u ka dhënë nga 200.000 euro si që i kanë marrë tash të shit portalet si që i kanë marrë para. Domethënë, ajo flet për vetdijen e një populli. Kur ti nuk e personalizon gjërat që unë çfarë fitoj, po populli im çfarë fiton. E derisa mos fillojmë ne kështu të mendojmë, kohët e kemi, ne do të edhe 100 vjet rilinda si do i kemi në pushtet. Zoti Mehmeti, me qenë se ju jeni shkrimtar, publicist, pra njeri i njohur i medias, do doja që të komentonin bashkë një deklarat që ka shkaktuar shumë polemika në shtyp të akademikut Recep Qosja. Ai foli për rrezikun që ka krijimi një klime negative ndaj Shqipërisë në shtypin e Kosovës për shkak të problemeve politike dhe personale të kryeministrit Rama me disa gazetar apo botues në Kosovë. Tani ma keni shtuar pyetjen më të padëshiruar. Nuk duhet kur të merrem me njerëzit që në gjithë pushtetet janë të mirë. Jo, ideja është, ka vërtet në optikën tuaj, ka vërtet një klim të tillë të shtypit kosovar ndaj kryeministrit, apo kryeministri e ka merituar këtë? Po shini, unë mendoj se nëse është ashtu atëherë edhe unë jam në atë grup, sepse nëse është Shqipëria kryeministri, se prandaj ju a bëras duke e ditur që dhe ju jeni kritikë jashtë. Kryeministri i Shqipërisë, Shqipëria, atëherë unë jam kundër asaj Shqipërie. Jam kundër Shqipërisë se këti kryeministri. Se unë nuk kam ndesh Shqipëri të tillë. Nuk kam ndesh Shqipëri që se përfill askush. Nuk kam ndesh Shqipëri të kriminalizuar. Nuk kam ndesh Shqipëri që nuk është për shqiptarin. Nuk kam ndesh Shqipëri që është brazet. Nuk kam ndesh Shqipëri të tillë. Mirëpo në shkaku pse kam flijuar pak me vogërsinë time, që të kemi, unë androj atjet një Shqipëri tjetër, që do t'jetë shpinë, që do t'jetë përkraje për ne shqiptarët e Maqedonisë. Një Shqipëri që do t'jetë çadër për shqiptarin. Ajo Shqipëria e çadrave, ku do të mlidhet njëherë piktori, do të rinë në çadër e do të protestojë, mandi do të vi tjetri. Edhe neve na bëni kësi Shqipëri. Edhe nëse dikush i qofta edhe akademik, që e dim ne si erdhin Shqipëri, me mjekër të rruar, edhe para se del, tha është tradhti kush del nga Kosova. Po ditën kur dole ai nga Kosova, tha që ata që kanë mbet atje janë njerëz të Miloševićit. Domethënë, ne disa gjëra i dim, edhe nuk duhet të ngutemi kur i gjykojmë tjerët. Unë nuk e gjykoj edhe atë. Nuk them që unë jam më i mirë se ai, më patriot se ai. Mirëpo, ti thuash diku se shini, ju jeni kundërshtar të Shqipërisë. Ajo është vlerësim shumë i. Këtu kemi ne njerëz që e shkatruan Shqipërinë, po ne menzi se guxojmë pak që ti kritikojmë, po nuk ju themi që jeni armiq të Shqipërisë. Këtu haptasi ka pushtetar që e shkatruan Shqipërinë, që çdo proces e denigruan, e devalvuan, e nuk e themi, këtë del atje një akademik me lehtësit plotët, këta janë gazetar, që e shkatrojnë, që kanë diçka kundër Shqipërisë, që i pagu janë më të tmerrshëm se Vučići, se ai njëjti e përka idenë për ndarjen e Kosovës. Edhe tashti ne nëse fillojmë kështu njëri tjetrit t'i gjejmë vetëm të meta, e tu e shpall njëri tjetër, do del puna, edhe mua ajo më frigon, do del puna që profesioni më i dashur për shqiptarët është spionimi dhe antishqiptaria. Unë nuk i takoj atij populli. Unë mendoj se profesioni më i dashur i shqiptarit është adhetaria dhe shqiptaria. Unë i besoj kësaj. Edhe duke i besuar kësaj, unë i mbaj këto qëndrime.
duke i besuar asaj se keti një popull që të vlerëson, edhe ai e sheh që a damton Shqipërinë, a nuk e damton. A ne gjithë bëjmë gabime, mund me vlerësuar për nga gabimet, kur nuk do të duhet të më lejonin dalë publikisht të flasë. Po ka disa që nuk ju tërprohen gabimeve të veta. Ndër ata është ky, zoti ju që e përmendet ju. Nuk i tërprohet vëlla të kaluar. Çfarë do që ti thuash, ai gjithmonë ka drejt. Ai është gjithmonë ai baba i madh që prej nalt na tregon neve të tjerëve. Ai doli edhe parti formoi. Dolin votime, edhe doli që as familja e vetë komplet nuk e ka votuar. Edhe duhet kemi të kujdesshëm kur i gjykojmë tjerët. Zoti Mehmeti, së fundit ju pyes edhe për çështjen e çeljes së negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. 2 ditë më parë është publikuar një lajm sipas të cilit çelja e datave të procesit të integrimit mund të jetë e ndryshme për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Ka patur një raport nga raportuesi për Ballkanin Perëndimor, Anë Mylder. Çfarë do të thotë kjo nëse Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut i çelet procesi negociatave në 2 data të ndryshme? Nuk ecim më paralelisht. Po, nuk do të thotë diçka e veçantë. Njësoj që nuk do të thotë diçka e veçantë edhe nëse ecin paralelisht, sepse në fundit unë mendoj se do të thotë sepse Maqedonia i bie që ka ecur shumë më përpara, Shqipëria mbetet në vend numëro. Pa realizuar të gjitha ato detyrat. Maqedonia dhe në krahasim me shumë shtete tjera më parë ishte shumë më përpara atë ai regjimi vëmëros me BDI-n e kthyen mbrapa, se ajo do t'ishte, ndoshta tani ma do t'ishte edhe antare. Mirëpo unë mendoj se edhe vetë Bashkimi Evropian tash i ka ato problemet e veta të brendshme, edhe i duhet kohë që ti qartësoj disa gjëra me vetveten, ajo me Ballkanin Perëndimor. Apo ndryshe, nuk është e mundur që Ballkani Perëndimor mos bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Mirëpo thash, tash sipas me aq sa jam i informuar, Bashkimit Evropian i nevojitet kohë që ta merr veten, posaçërisht tash në bas daljes së Britanisë së Madhe, edhe dëshiron të ndryshojë disa rregulla të loje, sepse se ka edhe një të vërtetë, pas pranimit të Bullgarisë dhe Rumanisë në Bashkimin Evropian, aty mund të anëtarësohet cili do shtet, edhe mos kesh dilema nëse ke bë gabim apo jo. Sepse cila demokraci është në natë. Zoti Mehmeti, faleminderit që ishit në studio. Të nderuar teleshikues, parashikimi i motit dhe kthehemi pas pak bashkë. Mirëmbrëma të dashur teleshikues.